Privat, credia fac scutra, ne vleu pe 24 milion lei, croatiști, pe zvirii în sectorii privat, a trecut. E dar și un tine pe sectorii, cu lanzăm credit, a fac gata, e ca prin sumă pe 24 milion lei, să fie pentru doru pe zlerii netractove, mini-tractove, de multicultură. Nena, e chiar nena. E chiar dorne să pădăm la fotografu, bă. Ce
ca vrăbni, bă. Azi? Canion, azi, bă. Ce-i aia, tătă, tu? Ce-i aia? Aici, aici. Sela, tă. Cuță, cuță. Aaa, ceată, ceată, ceată. Aha, aha, aha. Cădeai, cădeai. Să stânzeai, ia. Ucă mermoni, ne aștept. Se puclit de frumos. Silvio, sai da che tira. Nesha, dhe këmë e në mërë pozë. Shka për rudhësh? Pasha dhomët. Mami e pëtër në hië. Ce vezi pe asta, Chius? Haide! Haide! Ya
Shka po bën të ndryshe? Ku pe kalem kohën? A po të vinë ata miqë, ata shokë ata? A sot në ato. Në atë të jetë. Në bashkimin e? A mojë të ashtë të fanë kalvojë, të ashtë të më të taktejë. Po? Po shkomë të ashtë ato në... Po, të pëllishin për të fali, romanin të ashtë. Po, në që, po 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 tha, ta të e dhe vëgjën, po po lishmë janë i falë më falë më lërë, që me që ta me që të editojë, me që të... I pëtër në e që shkru të që të e... Zjasimin e? A? Zjasimin e? Zjasimin e? Në me që e, që a patit e? A gjimë brisin e? Që e jem, që vajta që vajtë. Në bashkimin, në shanë e vru zetin, kush është? A i gazetari të retë. A i mullisi. I mullisi. Dherim vullo. A i recitove në samë? Ose i vullës. A i recitove në samë? Ja, kishin qepu, ja, që anisë, ta shumë t'i mësu treja. U marru djetët. Në të anu të kumë. Para ka qenë koncept. Para ka qenë me interes. Se do të bëjmë një bezoj fort që ja vjen të. Se do mas 64 ishin në pesë, sa ishin burt ka qenë me interes për mësu ato. Po, do të bëjmë një burt matematike. Po, ka të bëjmë sport të çaf. Ajo ka qenë mirë. U bin bolë. Edhe ka përmend, ka përmend Agim Gjakova. Po, bre. Ti krejt se ke qenë një prej... Se shkatunën dhe kështë një mbërë. E, e një kanë marrë dhe shkatunën. A jeti Agim Gjakova të shumë. Të përmenë të jonë. Ju në edhe asim hynda, ja, Agimi të jetë. Të përmenë, të në loqenë. Jo, më të të në e masimi. E po, të shka për i të porë. Ka qenë të unë mirë, se i vetë një herë që i kënë zërë se endë të rëgjë. Në zërë dhe manë. Po, habitim, më dhe. Kaj pojemë këmë, dhe mirë që shenë një rrugë. Njërta, njërta. Ha? Që shenë e... A, në rrugë. Që shenë e që përëm në apotekë. A jo të ashtë të rrugë e zitali, për Gjakove. Gjakove më të rrugë shumë dhe të rrugë. Karaktari, karaktari. Karaktari, kërëm, kërëm profesori. Kërë që e kanë zonë atë pojemën, atë i hoxë që ka thunë kështë ka shkru. E kanë shkruje ato, mërë që jo pojemën, Në të kam atër se ndëshkrim, ja kom fazon profesorit. A i patër në i barakarit, po? Po dhe në rusteni, rusteni. Zënjeni, rusteni. Rusteni, rusteni, rusteni barakarit. Rusteni, po. Kom ndëshkrim, ja kom fazon, a e kam përgatit rësitani. Kjo qika e... Motra dhe të është. Motra dhe, po ajo, që kone të në to. E e ka ato pjesën, te. Që kam një alitë, që kam në një, që shna kohë që të arrejnë të tonë. Më të rejnë të rëzë, po të ka qenë atë. Ajo ka restuar? Po. Ajo ku në lektore atë. Je pa të rëmë, ne? Sabat. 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 Në të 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 në
Domnule Cuitundi, eu ne prietene poema vezi ki panzer. O să ne întâlnim. Eu mă rând de ghes, care duc, ce să mai zic. Hai să-mi cam mai mare când vii. Ai recursare. Ai recursare, ce ai recursare, ce ai recursare, ce ai Hai să fim o cadrin, și ca în medalie să zic, nu mai ce vin jos. Nu mai să zic, și nu să-i găsim cu jos. Pe dușina? Po, vine jos. Să stai și una pe fleastă, fac și tu. Să mă zi, po. Să zi, po. În Mândova, în Mândova, ce fai pe mine, ați știu gurină mală, ați gani cadricele. Tot să îndemne ca să zbor. S-a dătari mal ca ce Po, e te e për mem dhe dushi, ne ki fjallin për kade kusare. Kade, kade. Aha. E, venisha në folje, po, i sa të përty buri barkës, që je i shtupër në më kafkën tënde, që dhe një palivis shumë këtu, këtu në rambë të planetës, je shumë lartë ekuatorit, je shumë lartë buzëve,
e mune pusi de poara, de cum, de cum luzimile dvesti scop și chemii când de smale. Și se tiești că tu pe jgunii poți să gita și îndresa, et bar sa zia de Maria, opinga tua, sala axia mest minugus și fară de spundit, can pas în divizie peșe ne loci, can ceait în mimiul de vet, can ceș în mimiul de vet, succesi, disfată, opinga tua, neca zbiu zemel me zemel, zburiun me i bar, me kenu e sa telku, me pshëritim sa era, me shpjet sa tulli. Edhe kje ka se më shkru që të herë? Kjo? Që atë ko? Po. Më bërë? Edhe për njësë? Më bërë, dhe kje o këtu, po. Më bërë, po. Po se i thashtë nga më dhe shalisë, dhe se në vishim të po e gjithë gjajë, se si kom të se vëshë. Po, kom përgatim gjajë, se të to, fa, pas kom një dhëmë. Ma zda i vazhdova, po kisha dhe i po e gjithë tjetër. Po, po, më bërë të njëshë që i shtë shtu unë. Păi zai nu e son. Păi o tașin mi toc toc iute toc eion toc și gardin do te-o ier feste mi feste și banioz mi zdo capilar și ustan mi zdo bebs și ustan mi zdo za toc iute dhe fejtë si saj për trajten e nënës nën shgandrë që në gëftë të banë rrugë dhe të paskaj që lidhë një fat e fatin që vjerë dhe vjetat i kusë dhe kjo asa e kohë në në grosë një mujë në në bërë për grosë një mujë për pozi zajnurës. Do me thonë? Po, tash me gjërë pëse që në vjerë, tash jo më si këtë dënjaja, tash nga revolucionarë, kënë ajë, më kallon në monet tash, në kadria, më gjërë në nërëu dhe mi afollë shto fjallë. Në kofë se desa i përpara, mi afollë una, në kofë se desa unë me i zvollë, ajë, ma e vunë, tash, në dhe tash, do një bërë. Ke kry përësin, a monetin e ke? A monetin e këmë të ullë vanë. E po ta qesim të qesit marë, e kem aji që më bëshe jo, në më bëshe jo, në më bëshe jo, po, jarë, po, ka me gjithë të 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 parë, që të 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 parë, po, e në më të gjithë, po, e në të gjithë, po, të dhe, po, të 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 bombi që gjokëshën e natyre shkonë. Shoqe dalëndyshe që në gjithë që i kërkonë. Zemë në koje që vetë në shmonë dhe së shepë gjëllbulli që amërë të mbëmë. Shka e mund? Shpres e tokës dhe tokë e tokës sine. Dreq me 40 bista kërshi dreqit. Në kesha, aj, o pësim bokshi, aj, o kesh, kesh, si që razini, po, kërshkollë. Kërshi dreqit, dreqit. Po. Kërshi dreqit. Lindje, lindje, sashme, dhe shkullu dhe cigarës të tukur. Ka e mund? Unë jam i qka koha të qërani. Të marua të qërani. Të kam koha para. Mas para de mim depois, tinha que ser estranho. Lá certo que todos são se condensumas que hermetiques. E para tentar dizer se poesia não dime, a poesia é crescida que diz o tipo, poesia que não quer cá, um velho arsenal e leveu-se em guarda a poesia que passou lá na frente. Me gjitha të ato u pëtum, edhe u patentoksi, për mbukës një talisht,
edhe me Spanish. Në Argentinë, ka dhe në Romë. Në Romë i ka pasportu e me Spanish. Në Shajza. Po në Dizhu. Asi me qysh kështë e puna kur unë ishet me kërë junalja i më shty? A i milizia? Po. O, ai. Pa i dujt trak, a i në trak dujt e në Vërhoxha. Qysh e shtyni mas pare juve, a? A i më shtyni, po, e sashin, hajt, ku për shkojnë për gjahosat? Hëpë dhe ti, po, që të shenë për më njallë kërë e apet, a i shkojnë milic, të ke mësos, ku e mësos në dojnë. Të në kongë të në Vërhoxhës, ta qysh si kongë të, ta nuk duhet, ta në sot mirë, ta se adirë për zikë. Po të rëzikë të shqyrë të shqyrë të mirë, e ty ati kona të shqyrë të kongë të njëjë, që farë më asë mu të shqyrë, farë mësu që të shqyrë kokët të shqyrë, që sta kona në vërhojgjën të shqyrë, që për dekët të në vërhojgjën e. Po, a i milisë, po, a i së dekët të amën, unë e bëllë e dërë shapak, adin. Po, ku një më në Gjakovë, thanë, më shko drejtha bjerë që shtu, qysh më shtun, atë mërë, zërë, po, të mërë, ma papi volanin, të semafore, të, po, kem të shkel 3000. Po, në hajtë të shumë, dashtë me një të tonë e zërpavesin, me ikë, të shumë të ashtin rrugë, që atja ato vetën e, po, a ka për volanin, a të në milisi. Po, e mështine, ha dhe në gjëgje, dole në gjëgje. Dini nuk e morën, a? Ha? Dinin se morën aty, a? Me Kadrin nuk është. Po, me Kadrin? Me Kadrin, po. Kadrin se morën, ja. Ja, Kadrin. Kadrin e s'ka fonë. Po, shumë, mu, po të e gjukaci ai, që këtë rikë që i këtëm, po gjukaci i kundërvajtës. Në fond në shanë kuna në vejë, të shë. Që shmërë të shë, po në vërhojë a një shkarë, të shë. Herojë të shë, vetë tita e ka shpalë të shë. 46-ën herojnë mëtë madhë që i ka shqiru Jugoslavinë. E dhe përnaftë në vërhojë atë. Në që është? Ai gjukaci, unë shke këtë gjukaci. Unë shke këtë shka për folë, ai dhe këmë mësu i shkreti. Unë arnaftë në vërhojë. Ai thua që në 2 mujtë ditë, ta. Këtëm shka të bëjtë, 2 mujtë. Përse më të kujtuat kretë burgjët sa e kimaj, sa e të rambu. U më më kujtuat? 64-ën, kështë e ndinon 10 djetë. 64-ën, 10, po? 71-ën, kështë e ndinon 20-ën. 20-ën. Mandej? Mësmane, 2 mujtë, mëse 8 mujtë ka ndonë për libra. Për vdekin e dushit, kështë e ndonë? 2 muj. 2 muj. Për libra? 8 muj. Për? Edhe për armë, që mi zhumë. Për shkollëti, po, pushkën italionit, të ishë nga pol, po kërën shajt bakadet është në bakalon. Aha. Po monet, ku në konë partizan. Po, edhe si relekt i ljuftës. E që të olti, të ishën, olti një kom, të ishë nga për ku të shkoj rrungës, se kom pare, ka pak e tut nga bokserat, nësë mahin gëftër të në barën pare. Tini, të ta kolosht, Roshit të tu që kërë. Kërë e kimajta të të mëshin, të atë nishin, e? Në Gjurakovës. Me paracitin e njarjeve, të atë nishit? Në Gjurakovës. Në Gjurakovës e kimajta të të mëshin. Në Gjurakovës. Mëndej edhe disa mëjë tjera kërë. Kërë për... A hengu në të zakut kërë. Po... Kërë pasra... Po... Po... E gjatë të dyshin. Aha. Vitin gjatë të dyshin. Mështë në kotorëm kanë shtim, në detë atje. O? Televizion e kipon? Dullin tenkat në Kosovë, në televizion atë, ishim po në domë pensionerave, në Tivat. O? Po unë apsyna ato televizionin, të ashtë pusa në Vazbilo, i thëshën, o vitë tenko, i thëshën, po sta që u Kosovësko blatë, o thëshë, ka o ruski, tenkovi u Afganistan. Ata në tjirë milicinë, të më kanë gjipë në gjipë, në asinë marijë që du mujtit. Po, a i theke, Gjukaci, theke, pëse për t'i folë asinë me i shkoni mirë i Gjukaci. Shpa e mërë të që për shkjën të rajën se sërë kapë. Në këtër atë qënë kështjerën e të utës, po? Po që atje. Si kanë shkam? Po, në rranë që t'u ku kishë bërë vetë rrasi të utë, po. Po, e thaj Gjukaci, ta asinë e pushish, të fjeshta. Mërë njo, da që ti cigaret. Po ti një dhëtëherë në përburgje ke rasin. Përveç nishit e Gjurakovcit, e Kotorit. Po. Në pejke qenë shumë.
Mitrovic me kadrin kusajnë Mitrovic kura kanë qënë qëli që s'mon shimë më rrëtlu me 6 fije që bëjt 7 dete 7 net kemi kaluan një fije dhe s'mon natje një fije që bëjt dhe e një gjysë natës a ju leshin dohan? E dohan në përëmar me vete una kadri ala se kështë të këtë që përshkon shpi una vete atë milisin atë fon si fatem në i fon që u dek a përshkojme në shpia ma boni me sy tha atë me shpa shpije tha për nuk ati tha mërë të esha duna kejt i lef lalgja si sene që cigaret i mora një që bëjt me që ato 6-7-7-7 këmi kellus një efshin që bëjt e dinin se patën marë jo? Ja dinin e morën dhe aty i than ti po ke luftar po e lenë Gjakovan pej jo mërë kanë shumë shpi edhe i ka thonë që kjo i fon i vokshit prokuror publik që ju bënë ju ju patën majtë deri sa kry procedura më mu ba që aty kom marrë vesh unë më ka kazuja e hëtusi prande dhe ju kanë qërë Mitrovic daja tha dishka me temin tha është në burgës dishka tha Ibrahimi tha ju ka kërë shpija o modhe daja tha dy gjofa që aty e mora dhe shmej po mënerë i kanë shpërgur për për si kanë qërë mënerë Mitrovic Ty mëndu se më smëran kontakt jo më smëran kontakt po ty mëndu se edhe sili është me du që njën t'in kuatrum në organizatë që ta thonë që ta ta më ne i zhullu njëve më smë ti se dune më smë më spëmat për informatë jo o dashke të kryen krejtë hetimet e grupit këtu e nëse dalin edhe këta e këta duhet në qenë lidhën me mu po se gjatë hetimeve shumë jenë përmendë unë një kom përmend shumë, një kom përmend si shok i dalë edhe si shok bashkë vujtës, bashkë mëndintar mirë pata mëndreshe se pa tjetër simi e dushë si do mëndë simi e dushë do të me qenë në organizatë në Gjakovës organizatë që do më ato me mësarë unë e rashë me rrgullë ma me e po qenë që rrinti me që zrenë që se kusari në e masi u definuar hetimet masi u kryen hetimet atëher e nuk dulen këta si aktor në vepra konkrete atëher këta i patën që e patar si një në në vëqu e që shë pasën kadria e pëshin pasën në prezvend e dhe në mezinjir dhe për dore edhe kështu edhe knene, KPK ku kadria u bo nervoze ata si gjithmonë kanë qenë gënë të të shumë në asimin asimin e kanë kvalifikun si personi ma kërë ndritë që një gjakon personi ma i para hëtëshëm njëri që nuk duran njëri që mëndimet e veta vazhdimisht në gjithë një dis i eksponën pashtë të në bolë po mëndë simi ka qenë dërbëtë një gjakon që idealit njëherit aspirata që ka pas të arti kutin që ka pas tjatë edhe kuqin një shkirë kutër që gjimë të nërësisht prej sakripitës të nërësisht prej pasojave që i vishin aty për aty pandej është pëdat një 7-8 herë në përbuzë një me në fatët shkurta po krejt një ledhë një dhëm 8-9 vjetë burgi që maj që përstash vishin në dheqan të pi e si i virgozit të vijin atë një të i kata të i meni që ka përdore e të mire që i kata hajtë juve ju ka arë funit edhe jo po është edhe që të qomit e shkru se hëtë kojmë për jenë është edhe një fakt tjetër është edhe një fakt tjetër në bast këshilave të zëqirjare në bast në bëtim ka pashëm edhe disetave dialogjeve që i ka bërë si një me të zëqen Simi ka qenë në kalmëdus spiritus një farë ushqys një shpjetëror i rehabilitimit të rinjavis idealeve në krejt Gjakovën e si të mas më diset e trive Gjakovës edhe ato grupe me cilat me rishime shushnorës kryesisht vëmendja ti ka qenë të njës të spërgundu të njës që idealet këmëtare i kam pas tjarta edhe për qëto ideale ishin gjendje me sakrifiku
Tanëshin një gjithë vanë është në përqëtëm një dise edhe në për të përdiune individ. Këtu që ne 64-shin pikrisht me kërkesat e sigit kam gulta ta të vendos me formu grupin e pandarë. Në natë kërë nuk ishim inkuadrum në levizje, levizjen që e vërhesht e Ademi. Po për me ardhen e Ademit, dyherë në Gjakov, kontaktet e ti me Hidjane me Armin, edhe kërkesën e Simi, bashkë me këtë kusarin, na vendosëm të formojnë grupin e veçanë. Ama një grup, i zgjedhëm, grup që punën të me intensitet shumë të malë, edhe densitet i punës ka të shumë të konsiderurë. Ndërshim dhima, ndërshim armatim, ndërshim iftar, si një ka qenë një prej personeve me një rëtë specifik, që është dashke e mënë të propaganda në grupi. Edhe gjithë kune për një disë që ojë sini, e pa të mëgjerë si matë guzimshmi edhe si matë qëndrushmi. Këtu që e ka dëshmu edhe në procesin gjithësorë. Dushi, sini, edhe të kjo i vogët ka qenë një vend, përka qëndresa, përka shpjegimi edhe përka vlerësimi i drejt i qashës për qënën patën rambu. Ama në ma kokëforti që edhe atje eksponohi gjatë fetusis edhe gjatë qëndrimit të mburë që mbej në patën rambu në edhe në 8 muaj në përqeli me të narratje që i ka pas për jetusini për sëri ka qenë kam gudë që t'i ligjohet zëri edhe strukturat fitusis, edhe strukturat gjyqit, se vim të kretuar i gjyqit, a i kriminelli, a i zhivojnë së vim si shpesh, në vizit në përqedi, e zakonisht në dalje të asini. Se asini i taj që provokohen, me qëllim provokohen i shpesh, edhe rëzonin e ka pas të dorë, edhe të kjanë. Se i dalje tona, jo, shkaku që na jemi mburë, ato do t'i mbrojmë në kangudje, edhe do t'i shkojmë deri në realizimin e të. Le folë asini. Kjo ka qenë më rëmë që djetë sinë për shumë shkache, ose shtetë deklarate e të da dhonë tullë, onë. Po mështit e shënë mështit me folë për tjerë. Tjerë më dhonë për gjarat që shaka bo kërë për mështit edhe tjetë më bërë për din për vendinin e për sako. Për punion një shë. E thënë, hajde motiv. Ka të kashtë një shërë. Do kështë nga që i pao. Ka të dove o lo ofri. Për të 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 pishit. E da të rëgatë. Kja njësa për gjithës për zërë, e këneni, për këngëgjive të Kosovës, për tjesëve të shqiptarëve për amërsi, për shkërim, mëndej, jo për janë, jo për zërë, të të bonë, të karë andra, e ka lezurit. Ta ka për tërë tjerë, ti, një amirë, që ti dhe një për zërë, që apoj për hishpër, din cu ele reprezent o că este ca o cum o real pe copul și toi pășteri pandai tu ne imi tu copum nemi kemi farmaci nemi do ca doi geri farmaci de așim ca do alei andra bule pe plasi de la spital ăsta are o cartă o cum că s-a dorit de ca të saj, në danë, shatë e po, dhe të dërë dhe e po. Në po. Kësheni, kësheni, po. Kësheni, të dhe... Rejqët i grupi pënduket, i vetëmi që shkërqente, që shumë vend të ka qenë, të një ka drejtë. O, dhe një, po. A i fa kusim, e
e kanë dhe mundi li. A, po, ishtë të pasë për shtaj hidja, i kishë, të pasë të ati të ti në ishë. A, të li e ka qenë me një e gjëta. A, pa, të ati të ati të ati të përdojë e të ati të përdojë. Pasë të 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 Në të Kusë që një stasë mojë të një mëndë, e në mësërë të një pëshenë. Pe të fjallë. Ka me pak pa i paqarë të i rastë i dalje zbini. I kam pas me dë mahabete, dë përësi, pa i dhonë familje. Që shme organizu jetën e që kam më bërë të këtuane. Se dhe jetë forë, dhimi më dhe herë në bërë, mërën. Jare të të në vëzën. Po. Aje të marrë shetë e në veri. Në mërgozja. Po, në mërgozja. Në mërgozja bërshë me kryetari në kuvendit. E sa të hoqë? E sa të hoqë? Kryetari në kuvendit. Po.